Shumë aktura po njerëz të famshëm të showbiz përfliten se kanë ndryshuar pamje falë operacioneve apo ndërhyrjeve të ndryshme. Ndoshta për shumë prej tyre keni menduar si janë natyral, por jo. Në këtë video do të shihni se si kanë ndryshuar VIP-at dhe sa kanë kushtuar këto ndryshime. Për disa shumë amaramente, për disa të tjerë investime modeste.